Deputeti i LDK-s Lumir Abdi Gjigo është shqiptuar sonte në Interaktiv. Mirësevini. Mirë Roma. Pritet që sot në të kuvent të diskutoj platforma qeverisë për dialogun dhe u bë shumë i qartë qëndrimi i LDK-s kundër kësaj platforme. Pse nuk u diskutua fillimisht? Në fakt ishte befasi edhe për neve ideja e vazhdimit të seancës së kaluar e mos nisja si seancës së re, për çfarë dhe ishim thirrur sot në kuvent, për çfarë dhe ishim përgatitur të gjithë deputetët. Në fakt, në momentin që nisi seanca, kuptuam se bëhej fjalë për vazhdim të së kaluarës e jo për nisjet e tre, ku do të trajtohej edhe pjesë e platformës. Gjithsesi, pavarësisht rendit të ditës dhe kurdo që vjen në kuvend, LDK-ja veç që ka të formësuar qëndrimin politik përballë platformës dhe të këtë qëndrim politik sot të dhamë edhe nëpërmjet komunikimit në media. A keni idim pse pra, po thotë u përfesuat, por a është i qartë që nuk janë numrat, apo pse u shty këtë diskutim për platformë? Mund tjetë njëra prej arsyeve dhe fakti që pozita ka kuptuar se nuk e ka asë shumicën e vetë. Vetë jo se jo, sepse ka problemet të brendshme saj për këtë kësaj platforme, që është një rast një qudeqim, kur shumica parlamentare nuk arrinë të këtë zëtë përbashkët, dhe këtu nuk po e fusë listën sërbe, e kam fjallin për nismën, si pjesë thelpsore kuvendit, por mund tjetë edhe si pasoj e neglijenësës totali që ka kaplu kuvendit nga një keqë menagjim i kryetarit kuvendit që për i bënë seancave në vazhdimësi. Cili është këndryshimi kryesor i LDK-s? Është në dy pjesë, ka të bëjmë me presidentin thasë që për dhe me vetë platformën? Së deklarata LDK-s e bënë qartë këndryshimin e LDK-s, në tri fusha, në atë që është e papregaditur mirë, është jo serioze, pra nuk i përgjigjet seriozitetit të procesit në cilën futet Kosova dhe ka tendenca jo kushtetuse. Pra ne kundërshtojmë në mos të madhe platformën për shkak të mos qasjes adekuatit që qeveria e bën këti procesi, mos të arrojmë përfusimi në një fazë delikatit të dialogut me Serbinë në një fazë finale, si që pëthuhet, dhe neve në është prezentuar një dokument që nuk i gjason asë një dokumentit të thjesht ligjor që mund të aprovohet në kuvend, le e më një platforme dialoguse, ose një uzusi se si du të cilët Kosova, ose një vizion e qarë si që farë të bëjë Kosova, ka është pjesa parë, pra ka të bëjë me strukturën e dokumentit, edhe pjesa dytë, natyrisht, një pjesë e madhe jonë, edhe kemi thënë maherët, ka të bëjë edhe me rolin unifikus, por edhe me pozitën prezidenciale e kushtetuese. Pra, për neve e mandatuar mbetet qeveria Kosovës, sepse ka një mandat të dhënë nga kuvendi, dhe këtë mandat duhet ta ushtrojë dhe ne nuk mund të pranojmë delegimin e këtij mandati te një institucion tjetër jo kushtetues. Këtu kemi argumente të dyfishta, e para sepse presidenti as nuk i raporton kuvendit, as nuk mund të pikëqyrohet nga kuvendi. Dhe në këtë vijnë nuk duhet ta përshtasim rendin ton kushtetues me rendin kushtetues të Serbisë, ku atje presidenti zgjidhet me vota të drejtë për drejta, ne kemi një rend tjetër kushtetues ku qeveria merr mandatin e saj. Dhe kundërshtimi i dytë ka të bëjë atë që kam thënë shpesh për një pjesë të madhe tonën që emri i presidentit tha që është më së pakti i favorshëm në këtë proces sepse nuk unifikon, pra as koalicionin qeverisë së shumicës, edhe më pak të opozitës. Në këtë fazë, Kosovës i duhet konsenzus, mos harroni edhe pjesën e fundit të qëndrimit tonë politik, ku LDK-ja jep mbështetjet e plot procesit të dialogut. Pra, ne kemi rolin tonë edhe në aspektin historik ndaj dialogut, e shohim si pjesë përbërës e LDK në këtë proces dialogus nga e kaluara, por e shohim edhe si domosdoshmëri që LDK-ja jetë në të ardhmen në këtë proces dialogus, por para kusht është konsenzusi i shumicës shqiptare. Pra, a nuk shërbejnë këto tryezat, zotë Abdi Gjigo, pra që u thërë nga tri partit më të mëdha politike për të afruar qëndrimet, për të bërë një platformë të re, nëse ka nevoj pra për të pasur një qëndrim të përbashkët të spektrit politik shqiptar? Tryezat kanë pas disa qëllime, njëri prej qëllimeve ka qenë edhe afrimi partive politike në temat e ndihshme që janë për Kosovën, ta është i duhet lërsu që këto tryeza kanë afru partit e spektrit politik pa ndërhyrje ndërkombëtare, që është një hap i madh në skenën politike, dhe kjo prapë është bërë falë iniciativës të LDK-s dhe është përcjell për partive tjera politike, pa dashnë marrë merita në këtë fushë, por nuk ka prodhuar rezultate në ato konsenzuset e pritshme, edhe të platformës dialoguse, por edhe të datës së zgjedhjeve për çfarë janë thirrur fillimisht. Gjithsesi, është përgjegjësia e qeverisë që fillimisht të sigurojë shumicën
e vetë dhe më pas të kërkoj edhe mbështetjen opozitore. Pra qeveria nuk mund të vi me mungesë të votave, mungesë të konsiderueshme të votave në parlament dhe të kërkoj mbështetjen e opozitës për një mandatim delegues tek një institucion tjetër. Kështu nuk bëhen gjërat. Dhe mos harroni se në fund të procesit do duhet 2/3 e parlamentit. Unë kam dëgjuar edhe këshilltarët e presidencës të thënë se i duhet shumica, thjesht pra që i duhen 61 votë dhe më pas 32-31 deputet nga 61 ta votojnë, një tillë, por kjo kishte me qenë hap i mbrapsht në sensin që ne nuk guxojmë të nisim diçka që kërkon 2/3 e deputetëve me diçka që jep vetëm 31 vota në fillim. Pra në start ne duhet ndërtojmë konsenzus që të jemi më të fuqishëm përballë dialogimit me Serbinë dhe me ndërmjetësimin ndërkombëtar dhe në fund ta kemi fare të lehtë përfundimin e mos të bëhen problemet dhe të sillen Kosovës në fund të procesit. Pra ne jemi në përpjekje të kërkimit të konsenzusit. Konsenzusi nuk kërkon vetëm pajtueshmërinë me PDK-n, konsenzusi nuk kërkon pajtueshmërinë edhe me Nismën, edhe me Lëvizjen Vetëvendosje, edhe me Partinë Socialdemokrate, edhe me parti tjera. Si do duket jo serbe, po ne kemi po themi një rezolutë që e mandaton qeverinë dhe qeveria duhet të ushtrojë pavarësisht kush ushtron kompetencat e veta që ka sipas rregullit kushtetues të Kosovës. Kryeministri Ana Dinaj duhet ta zhvillojë dialogun për një marrëveshje përfundimtare me zotin Vučić. Pra sipas qëndrimit të kuvendit të Kosovës, vetmi institucion që guxon të bëjë një gjë të tillë dhe të ketë mandat kushtetues është qeveria, sepse qeveria do të ketë shumicën politike dhe do të ketë përkrojën opozitare në këtë fushë. A do të votoni ju platformën e qeverisë nëse kryeministri Ana Dinaj do të dhështe negociatat? Ne kemi vërejtje substanciale në platformë, pra përveç udhëheqjes kemi probleme qenësore me strukturën e platformës, me çfarë përmban ajo, me atë që thash vizionin e platformës, synimet ku dojmë të arrijmë, edhe me faktin që nuk paraprin, ndoshta edhe prej një procesi vlerësues të dialogut të deritanishëm për të parë se cilat marrëveshje po implementohen, cilat jo. Lejoni të bëni një kthesë të shkurtë këtu, sot do njoftuam që bëqjet e vështrisë në shumë regioneve të Kosovës veriore kanë mbetur pa ujë sepse strukturat serbe kanë ndërprer ujin e gazivodës. Pra ne kemi probleme thelpsore dhe të marrëveshjeve paraprake të nënshtruara në Kosovë dhe pa një vlerësim tillë, ose mos flasim për çështjen energjetikës, ku ne i paguajmë tash 10 milion euro në vetë veriut të Kosovës prej buxhetit të Kosovës. Pra ne duhet të sillim këto probleme, këto marrëveshje që kemi arritur deri më tani për të adresuar çështjen e tashme. Në këtë vijë çdo deklaratë politike e gatishmërisë për konsenzus është e pamotur është edhe deklarata e presidentit që Kosova është e gatshme për konsenzus, me kësi qasje nuk shkruhet për kompromis, kërkoj falje, për kompromis që Kosova është e gatshme të bëj kompromis të dhëmshëm, adje me kësi qasje nuk shkruhet në procese dialoguese, edhe po të kesh mendime tilla nuk bëhen publike. Por pra kemi më tepër një tendencë për faktorizim dhe marrjet një roli që si takon, që si e pas prodhim, nuk e pas mbështetje politike pas rezultat mirë për Kosovën. A ka gjallë sa që presidenti Vlaçi Mitrovica të vazhdoj negociatat me zotin Vučić pa marë miratimin e kuvendit? Po besoj në rendin kushtetues du të respektohen regullat politike që i kryon këtë dokument i lartë, dhe këtë dokument i lartë i jep drejtën kuvendit të përcaktoj mandatarin e arshëm dhe mandatari i arshëm i përcaktuar për qeverisë. Çdo veprim tjetër politik është bartë rrezik të madh në vete. Natyrisht, nuk mund të parasho veprimet e arshme të presidentit, por në këtë rrethon po themi vetëm institucion që është i mandatuar deri më tani është kuvendi, dhe ne kemi shprehur gatishmërinë për të kontribuar në platformë, për të mendimet tona në këtë platformë, në mënyrë që ta ndihmojmë Kosovën që të jetë më fort në Beograd. Pra ne të duhej spaku në këtë fazë, të eliminonim çdo pengesë që është qoftë ai emër ose individ për të arritur një konsenzus politik shqiptar fillimisht në Kosovë. Është ky qendrim i unik i LDK-s, a mund të ketë, sepse në fakt ka deklarata nga njerëz të koalicionit qeveritar që ju jeni parti institucionaliste dhe që në fund do të votoni platformën me që është në interes të Kosovës. Ne jemi parti institucionaliste, ne po e mbështesim dialogun në aspekt institucional dhe rolin e LDK-s ndaj Kosovës, por si institucionalist kemi dhënë qëndrim unik sot se këtë platformë të qeverisë me gjithë elementet e veta, përfshirë edhe udhëheqjen e dialogut, nuk e pranojmë. Edhe ky qëndrim është qëndrim unik i Lidhjes Demokratike të Kosovës, është i marrur në kryesinë e Lidhjes Demokratike të Kosovës, me udhëheqjen e saj kryetare në Lidhjes Demokratike dhe i konsoliduar brenda grupit parlamentar si forcë që e artikulon
qëndrimin politik të partisë në kuvent. Pro, institucionalizmi nuk kupton bërje kompromise jo kushtetuse në një çështje të kaq të rëndësishme, po nuk kupton bërjen më të mirën për vendosjen e Kosovës në pozicion më të mirë. Pra nuk ka arsye për dyshuar në këtë drejtim. Natyrisht mendimet janë individuale, unë mund të kem mendime shumë të tashpra në një fushë të caktuar, dikush mund të ketë mendime më të moderuara, por gjitha këto i diskutojmë brenda kanaleve të strukturave partijake që i kemi, në organet udhëheqëse të partisë, por edhe në përfaqësimin politik në parlament, sepse në fund ditës kjo varet prej votës së deputetëve. Dhe deri më tani kemi bërë një gjë të tillë. Qëndrimi sot në politikë dëshmon unitetin e DK-s, por edhe maturinë politike që ka treguar. Dhe tash e keni parasysh pra që jeni partia kryesore opozitare dhe po e bëni pra këtë punën e udhëheqjes së opozitës? Ne në fakt përveç... E bëni që edhe në kongres që vizendose bashkë? Ne në fakt përveç që jemi partia kryesore opozitore me gjitha matjet dhe me gjitha fuqinë politike që kemi në parlament, jemi partia më madhe edhe për nga numri deputetëve. Pra ne jemi forcë kryesore, po pavarësisht masisë që do ta kishim, LDK-ja edhe kur s'ka qenë forca më madhe partijake në parlament, ka pasur një rol qendror në të zhvillimit të mbyllja. Pra edhe në natën e 22 dhjetore të gjykatës speciale, edhe në çështjen e demarkacionit, proceset e tilla nuk zhvillohen pa një përkrojt dhe pjesëmarrje substanciale të LDK-s në këto procese. Pra nuk e bëjmë rolin veç për shkak të opozitës, pra ne po ofrojmë ndihmë edhe për arritjen e konsensusit, por edhe për dhënien e alternativave. Vetë ideja e krijimit të rrezave politike ka qenë arritjen e konsensusit, nuk kam pas edhe për zgjedhje, edhe për platformë, edhe për reformë zgjedhore, edhe për çështje të ndihshme. Pra ideja ka qenë që prej rolit tanishëm mos bëmi obstrukcion sa për të thënë se po bëjmë opozitë, por të jemi më tepër konstruktiv në disa tema që s'do të prek. Pra në disa tema që s'do të prek në aspektin politik, por janë disa tema që ne ruajmë interesin shoqëror të Kosovës. Por numrat nuk i keni për ta rrezuar qeverinë zotit Haradinaj? Nuk i kemi, i kemi 27 deputet. Jemi në diskutim me partitë politike për të bërë numrat dhe në momentin e parë që do t'i bëjmë, do t'a shërojmë mocionin e rrëzimit të qeverisë. Por nuk është sekret që nuk i kemi numrat, i kemi vetëm 27 deputet. Po t'i kishim 61 deputet vetë ose me partnerët tjerë, do t'a bënim 20 të tillë. Por në anën tjetër, kam përshtypjen se pjesa më madhe presionit për bëhet drejt mocionit të mosbesimit, por ka praktika të mira, në fakt, pjesa më madhe praktikave demokratike është kërkojnë mocionin e vetë besimit. Si që ndodhe në Spanjë? Në Spanjë, në Itali, ku qeveria nuk e ka shumicën dhe e kërkon vetëbesimin në parlament. Dhe një gjë e tillë nuk mund të përkësoj qeverie. Për rregullin, paradoksalisht, për rregullin institucional të Kosovës, ecuria e kësaj qeverie varet prej vullnetit të opozitës. Dhe paramendoni tash se ne po dojmë bllokojmë institucionet të Kosovës, mund ta bëjmë fare thjesht në secilën seancë sa që dojmë. Por kështu nuk është rruga që duhet shkuar përpara. Dhe presioni i udhës do të ishte tek qeveria për të siguruar shumicën, sepse në të kundërtën është dobët edhe për vete. Pra, kur ke një qeveri që s'ka deputet, në fakt s'ke rregull institucional dhe forcë për shty gjërat më bazike. Para shumë gati shumë rrjedhë partive tjera opozitare, veçëndosës PSD-s, që herë do kur do të arrasohet, qeveria të ke zedhe të reja? Marsa kam kuptuar për deklarimet të tyre publike, ata janë të gatshëm të mbështesin këtë iniciativë. Por kjo iniciativë është iniciativë opozitare, pra nuk është një partijake, është të gjithë opozitës, sepse kam dëgjuar partit tjera që thonë bëni kaq vota do japim tonat, po mund të shtrujmë edhe një, ashtu bëni ju kaq vota do japim tonat, pra ideja është të bënë 61 vota dhe në momentin që bënë 61 vota, është rrotë mocioni më zbesimit. Por shpresa për 61 vota do të ishte vetëm të nisma, apo jo? Është e koalicioni qeverisës, natyrisht, të partit minoritari e sërbe, ne s'kemi dosht, as kemi biseduar fare me listën sërbe për të rëzuar këtë qeveri. Në ditën kur Beogradi ka vendosur të tërheq listën sërbe për qeverisë, ne kemi dalë me deklarat pa ditë që ne nuk bëmi pjesë agendave politike dhe Beogradi dhe nuk rëzojmë qeverin, pavarësisht se kjo qeveri është dërtuar për listën sërbe. Nuk rëzojmë qeverin me votat e listës sërbe? Nuk e kërkojmë votën e listës sërbe për të rëzuar qeverin, sepse do të bënim pjesë në agendën e një shteti tjetër. Po votat e listës sërbe janë bërë gjithmonë për të formuar qeverit, që të gjitha, po, edhe atë të zotit Mustaf. Jo, s'kanë qenë qenësore, ta është i dorën zemër. Kjo qeveri varët të eksistencialisht për listës sërbe. Është ndryshe kur ti varësh prej listës sërbe për funksionimin e qeverisë, ndryshe kur e ki partner të fundit në një koalicion shumë më të madh të votave.
Pra ndryshe është kur e ke një koalicion me parti tjera jo serbe prej 60 votave, dhe më pas lista serbe vjen si shtesë këtyre 60 votave, është kategori kushtetuese, por varësia drejt për drejtë është e rrezikshme. Po nuk është agjente Kosovës për ta rrezuar këtë qeveri dhe nëse janë dy deputet tre të listës serbe që do të votojnë rrëzimin e saj pse? Po ne nuk kemi nis, po them edhe një herë bisedat në këtë drejtim sepse ndjejm si vënjet kushteve të Beogradit për çfarë do votë, siç kanë dhënë dhe siç i bëjnë kushtet e qeverisë. Prandaj edhe konsiderojmë se të rrezikshme edhe pjesëmarrjen e tyre në qeveri si varse kryesore të institucioneve tona. Në kuvend ndërkohë, pra ka pasur vazhdim të seancës së kaluar në vend të seancës së re dhe është diskutuar sot për kartonin e gjelbër, një problem që vazhdon tash shumë vjet. Çfarë do thonë? Në fakt, rezoluta vjen si plotësim iniciative të mashme të nisur në Komisionin për Buxhet dhe Financa, në këtë fillim këtij viti e kemi nisë çështën e kartonit të gjelbër ta trajtojmë me intensitet më të madh. Kam formuar një grup punues aty dhe kemi takuar institucione të ndryshme, Bankën Qendrore, Biron e Kosovare të Sigurimeve, Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe Ministrinë e Financave. Në këto takime kemi diskutuar për mënyrën e zgjedhjes së kartonit të gjelbër, sepse janë dy probleme. Para qytetarët kosovarë mund të pajisen me karton të gjelbër, më sa di e blenë të tillë në Bullgari, me një shmim jashtëzakonisht të lartë. Dhe e dyta, diaspora kosovare, sa që vjen në Kosovë, pagun shumë të mëdha në kufi. Në këto 15 vite të fundit, sipas Bankës Qendrore të Kosovës, diaspora ka paguar diku rreth 140 milion euro, ndonse kanë shkaktuar dëme për këto gjithë vite vetëm 10 milion. Pra ka një fitim të jashtëzakonshëm për këto institucione siguruese prej 120-130 milion euro, dhe që ka qenë motivi kryesor për mëzën zgjidhje. Unë këtë javë kam një takim bashkë me guvernatorin e Bankës Qendrore dhe me Biron Kosovare Sigurimeve në Tiranë me njërën prej kompanive që mund të ofrojnë mbulueshmëri për Kosovën. Jemi në fazë të negociatave, natyrisht për çdo aprovim na duhet dhe aprovimi i asamblesë së përgjithshme në Bruksel. Dhe nëse arrim ta zgjidhim këtë problem edhe për qytetarët e Kosovës edhe për diasporën, atëherë kemi bërë punë të madhe. Dhe kjo është një farë forme kontributit gjitha partive politike edhe të LDK-s për pozitës opozitës. Pra, edhe për opozitës mund ndryshojmë disa gjëra që janë me interes qytetarëve. Dhe një që e keni nisur, ka rezultatet e para, apo jo, puna e monitorimit ose e rishikimit të kontratave të lobimit që qeveria e Kosovës ka bërë ndër vite? Po, ne kemi nisë, e kemi paralajmëruar fillimisht Komisionin Hetimor për këto kontrata lobuse, mbi idenë e bazuar në letrën e avokatit Nice, Geoffrey Nice, ku janë parashtruar disa parregullsi të shfrytëzimit të fondeve publike për qëllime individuale. Në seancën e fundit, ky komision, jo në këtë sotëm, të fundit para kësaj, komisioni është themelu, kanë mbetur çështje procedurale emrat të dërgohen në sekretari të kuvendit, dhe më pas të zaktohet ekipi administrativ, dhe më pas do të kemi kohë të trajtojmë këtë çështje. Do të ftojmë institucionet për kase për kuptuar se ku ka shku parat, dhe për të parë çfarë rezultate janë marrë prej këtyre parave. Mos harroni janë dhënë miliona të tëra në për vite, që nga viti 2010 e këndej për kontrata lobuse, në qofë se janë dhënë për Kosovën, në skema asgjë kundër, sepse është pjesë thelpsore politikë bërëse, por në qofë se janë dhënë për Kosovën dhe janë përdurë për libra atorial, atër kemi një problem thelpsor në këtë rritim. Komisioni për besoj që... A do të përbëhet nga shumica, nga opozita në shumica, për Ka, jo, në qëtë moni ta kanë shumicës. Sepse është po, i tjilë është udhëheqet prej opozitës, këtë ras është caktuar Dardan Sidiu të jetë kryetar i komisionit. Ata që e nisi nuk kanë drejt të udhëheqen, LDK-ja ka nisi nuk ka drejt të udhëheqen, do t'ja lejë një parti opozitare. Dhe, po ne kemi edhe bashkëpunimin prej partive tjera që janë të gatshme dhe janë të interesuara edhe pjesë e qeverisë, po janë të interesuara për të gjetur drejtën e shpenzimit të reparave. Pra, pse nëse do ta keni bashkëpunimin me qeverisë për të vënë në dispozicion të gjitha dokumentet e nevojshme për të parë këtë kontratë. Ata është në çështë ata e bllokojnë, por nuk kanë drejt, sepse ne jemi parlament, ne kemi drejt të marrim dokumente, kemi çasjen e dokumente, kemi mekanizma të tjerë institucional, por në çështë ka një forcë të strukturuar mirë politik që bllokon punën në komisionet, atëherë është fush tjetër. Por mos paraqojmë, ti shohim ngadal si po rrjedhin gjërat, unë nuk po paraqoj as rezultatin, as mund të ketë apo s'mund të ketë probleme të tilla, por e rëndësishme është që do të shikojmë në këtë problematikë. Por dyshimet janë për librin e fundit të zotit Thaçi apo jo, por edhe për takimet që sigurohen sidomos në Washington nga liderët politikë të Kosovës. Ka pra shumë elemente, njëra prej tyre është libri, një tjetër është edhe kalimi i individëve
prej fondeve lëbuse për Kosovës në favore individuale të figurave politike, kjo s'është më lëb për Kosovën, është lëb politik individve. Dhe ka qenë një deklaratë e kryeministrit të Kosovës në seancë që gjithë të dimë që jepen fondet në zezë, në fakt nuk e dimë që jepen fondet në zezë, dhe për neve ka qenë befasi kjo, dhe tash dojmë të shohim se cilat janë këto fonde që jepen në zezë. Mund të ketë procedurat mbyllura, për shkak të çështjeve që janë me sekret. Edhe të tilla nëse ka do të mbyllim dyert e komisionit hetimor dhe s'do t'i bëjmë publike, por çdo gjë duhet të shkojmë pas procedurave mirë themeluara sipas kornizës ligjore në Kosovë. Dhe ato duhet të ishte sot kryeministri në seancë, nuk erdhi, u vonua, ishte kam përshtypjen në koncertin e Erit Aurës mbrëm. Në Tiranë vazhdon pra kryeministri të njëjë kuvendin ministrat të mëzi. Është situatë absurde, në fakt ka një rrim më të qeverisë, ose po të ministrave, dhe nuk është që s'kemi shumë ministra, i kemi 21-ish. Po aty në prapa, sallës ka edhe një vend për ulse dhe musafirë ku mund të jenë edhe zëvendës ministrat. Ata 80. Po edhe mos shofshin ata zëvendës ministra, mund të jenë këta koordinatorët që kanë fillu ca këtu. Pra dikush mund të jetë aty dhe dëgjoj diçka, por janë, është praktike e re e njërimit të parlamentit për të mbuluar pafuqinë politike që ka qeveria. Pra qeveria nuk po mund të ballafaqohet me opozitën, opozita është e fuqishme, edhe në përmbajtje, edhe në numra. Pra edhe numra ti ka shumë mic, në shumicën e seancave, pra pjesa më e madhe e seancave. Për shkak se mungojnë të opozitës. Pjesa më e madhe e seancave ka shumë mic të opozitës, por edhe në substancë, po të janë më pak, janë më të përgatitur, thrasin më tepër interpelancën, kanë dëgjuar shpesh thonë po na pengoni se po bëni shumë interpelanca. Ne këtë punë kemi, ne thrasim interpelancën, nxjerrim rezoluta, bëjmë ligje. Po se ideja ka qenë gjithmonë që seancat të kuvendit duhet të mbahen vetëm të enjtën, pse mos bëhen çdo ditë. Mund bëhen çdo ditë, kur ka gjendë të ngarkuar, po s'po mban as të enjtën, pra ka një ngatërrës të kalendarit dhe për këtë e bëj fajtor edhe kryesuesin e kuvendit, i cili nuk pa arritur të ashtrojë agjendën siç duhet, në plan të mirë dhe po ngatron më pas agjendën për komisione të tjera, sepse rregulli ka qenë që komisionet i mbajnë takime të martën e të mërkurën dhe seancat të tetën, pra ka punë kuvend, nuk është vetëm seancë. Mm. Nuk mbaj punë shumë atje për komision sa që bën seancë. Dhe kjo ngatres po na pengon, por është po them një tendencë e qeverisë për të amortizuar rolin e parlamentit, sepse skuzon të ballafaqohet aty dhe kur ballafaqohet pjesa më e madhe e substancës që prodhohet aty është më tepër ose përplasje ose e devijon substancën e diskutimeve në parlament. Në fakt kishte një përplasje të fortë, e di që në përplasjen e parë ishit afër zotit Gashi, kur përplas me Xhavet Halitin, pastaj të nesër me zotin Haliti rrëshqiti pa në kuvend kur e shtyu zotin Gashi. Çfarë ndodhi? Jo, po më thoi që janë çarsu këtë çështje, zoti Gashi ka kërkuar falje për sjelljen e tij në seancën e parë, e dyta ka qenë provokimi pastër ndaj zotit Gashit. Tashtë, unë nuk kam që ati shtoj më tje përse vedoj incizimeve që shien aty. Po besoj që ka qenë sjellje jo e mirë, provokuese, e rëndë, dhe sulm ndaj një deputeti, sulm fizik, kam fjallin, sepse nuk është shritje. Por që sëse është mirë që të ftohen qakrat dhe që të kemi më tje për substancë diskutuese në parlament, se sa për plasit tila fizike. Në fundu e të për LDK-n, sa e ka ndihmuar LDK-n kthimi i zotit Mustafa nga shërimi i tij në Gjermani? E ka përmirësu komunikimin brenda partisë, i ka rrit numrin e takimeve dhe konsultimeve, janë bërë më të lehta. Ka qenë një farë ndjeku i distancës më tepër për jo komunikimit, sepse kemi qenë në kontakt të përditshëm. Tash e kemi rrit intensitetin e komunikimit me kryetarin e partisë. Është normale që një parti që ka një kryetar në vend është shumë aktive dhe më organizume se sa një që se ka. Për neve, natyrisht, është esenciale që të jemi me gjitha kapacitetet tona, sidomos me kryetarin e partisë në këto procese që përfutim i tëne. Që mesira është kanë të bëjë me organizimin e zgjedhjeve të brendshme të LDK-s? Përfshirë dhe ato, por edhe me rrethanat politike në cilat përfutet Kosova në muajt në vijim. Do të vazhdoj diskutimi për zgjedhjet e brendshme, për kandidatin për kryeministër, për kandidatin për kryetar të LDK-s? Në fakt, gjem, konsideroj që diskutimet e tilla kanë nisur shumë herë dhe jashtë takos, dhe pa ndonjë arsye kanë vendosur LDK në trit të medias publike, dhe nuk i kanë bërë mirë LDK-s këtë fazë, sepse nuk ka qenë temë dhe nuk është temë. Është nisur nga vetë individi i LDK-s? Po mund të jetë edhe e tillë, por më tepër po mendoj nuk ka qenë domosdoshmëri diskutimi i tillë sepse nuk janë në rend të ditës zgjedhjet e LDK-s, janë në 2019-ën, kam mbesi 2019-ës, atëherë pse duhet të flasim tani në fillim të 2018-s ose në fund të 2017-s për një proces të tillë?
por më tepër ne kemi një kurator funksional që ushtron aktivitetin e tij të përditshëm me gjithë kapacitetin e tij që ka. Pra, nuk është tem, ka shumë procese tjera që janë në rrugë, që janë shumë atërëndësishme se sa zgjidhet LDK-s, do t'i vijë edhe kësaj teme koha dhe do të trajtojmë, po besoj, me maturi politike, edhe me qetësi politike, po edhe me interes për gjithshëm edhe të LDK-s, të strukturës tonë, të votuesve tonë, po edhe të Kosovës. A do të mund LDK-a të mbetet e bashkuar, pra? Shpresat e partive tjera politike janë që si zakonisht në kohë që është në LDK të ketë zëra të ndryshme, të ketë përplasje të brendshme. Në fakt ka edhe ka investime të mëdha në përplasjen e LDK-s, në fryrjen e deklaratave, në nxitjen e përplasjeve. Unë po besoj që ne duhet të tregohemi më të matur se kaq, edhe më të mençur se kaq. Dhe nëse nuk arrim të bëjmë ballë këtyre tendencave për përçarje atë edhe nuk meritojmë më shumë. Po unë sinqerisht prej asaj çfarë shoh në LDK, prej pjekurisë politike që ka LDK-ja, prej mençurisë që tregon në diskutimet e brendshme, jo vetëm që është në nivelin demokratik shumë më përpara se parti tjera, përfshirë këtë vendimin e sotëm për platformë, është në nivel jashtëzakonshëm i diskutimit demokratik brenda partisë, por ka një farë mençurie për të mbetur bashkë dhe ka një farë vullneti për qenë më solidar ndaj njëri tjetrit. Kemi diferenca në mendime, por ka rrugë se si trajtojmë këto diferenca. Në fund ditës është interesi grupor, jo domosdoshmë individual që duhet bizotrojnë në këtë organizim politik. Dhe keni thënë se harë pra që ka sondazhe që nxjerrin LDK-n të parën nëse zgjidhet edhe të mbahen së shpejti. Po, ka sondazhe ndërkombëtare, të cilat ju kanë dhënë gjitha partive politike, të cilat i jepen në bazat e rregullta ku LDK-ja është bënshëm e para, por kjo s'duhet të na shërbejë neve si arrogancë e thirremi, sepse po thirremi shpesh, jemi të parë, në fakt ne s'duhet asta përmendim tani këtë çështje, sepse edhe po të jemi të parë, duhet të jemi shumë më parë. Ne duhet të synojmë atë 40 deputetë e LDK-s që na jep një stabilitet të mirë politik dhe pozicion të qartë të LDK-s. Kemi ende punë për të bërë, kemi shumë grupe që duhet targetuar. Prandaj, kjo është satisfakcion, kënaqëmëri, dalja dhe pranueshmëria prej qytetarëve si të parë, e dim pikat ku jemi të fortë dhe ku jemi të dobtë, por së është pozicion vetë kënaqësh, sepse po, kjo është garë, por po them edhe njëherë, neve na duhet më tepër më shumë organizim, targetimi grupeve që nuk i kemi ende, dhe seriozitet më të madh politik. Në fakt, para që kosa kjo qeveri vazhdojnë me këtë politik, para që kosa ne i kemi të bashkuar, edhe para që kosa jemi të menqër dhe konstruktiv në interesat nacionale, po besoj që ne do të marim përkraje më të madhe prej qytetarëve tonë. Për dalë të parët, apo jo? Për të pasur mundësi për të përsëri? Ne jemi të parët. Po, në që? Sondazhet, zakonisht në ndjekin këtë rrugë dhe... Jo gjithmonë, kemi para, edhe jashtë që huqen do një. Po, ju në marginën e diferencës që është LDK-ja është e pa kontestushme, pra ka marginë të konsoliduar të diferencës, por problemi është që nuk është e mjaftueshme asë njëherë, sepse gjithmonë partitë politike synojnë konsolidimin e pozicionit të vetë politikë. Por, shëqoni, jo vetëm sondazhet, LDK-ja edhe në zgjedhje lokale, edhe në shumë procese tjera ka tregu që është e para, por edhe mbi gjitha ka tregu përgjithshmëri. Pra, edhe në çështjen e demarkacionit, edhe në çështjen e gjykatës speciale, edhe tash në dialog dhe të kallëzoj përgjithshmëri, por edhe në trajtimin e temave bazike për qytetarët tonë, ekonomike, kulturore, sociale. Kemi tregu një farë pjekurie të mirë politike që besoj se duhet vlerësohet. Kemi një forcë konkurruese që pak parti tjera kanë, me arsye të jashtme ose jo ka pak rëndësi kjo, por jemi në pozicion të mirë dhe solid, por s'do të më kënaq, do të ende më u konsolidu më tepër, me hap tyrë për njerëz tjerë, me zgjenu idenë tonë që targeton edhe grupe të tjera. Por besoj ka punë mjaft, pra nuk është pozicion kënaqshmërie për neve, por është një satisfaksion i kohës. Ju falenderoj për intervistën interaktive. Gjithashtu. Do të kemi pas pak me trenin për sportin. Qëndrojmë.